Nëse keni këtë bimë në shtëpi, jeni me fat. Përdoreni në këtë mënyrë dhe do forconi kujtesën. Me fillimin e sezonit të provimeve, studiuesit e universitetit kanë sugjeruar se era e rozmarinës mund të përmirësojë kujtesën tuaj. Një studim thotë se nxënësit që punonin në një dhomë me aromë rozmarine në formën e vajit esencial arriti deri në 5 deri në 7% të rezultateve më të mira në testimet e kujtesës. Mark Moss nga Universiteti Northumbria tha se gjetjet ishin në përputhje me testet mbi trurin dhe gjithashtu mbi trurin e të rriturve. Dr. Moss tha se studimi mbështet besime tradicionale në lidhje me rozmarinën. Ai tha se rozmarina është e lidhur me kujtesën gjithashtu edhe me përqindjen më të mirë të kapacitetit të trurit. Përfshirja e rozmarinës në dietën tuaj do të jetë një element mjaft i mirë ushqyes për kapacitetin e shëndetit të memories dhe gjithashtu edhe në rritjen e një vigjilence më të mirë, sidomos në kushtet e vështira.